ore pas një park të gjerbër apo park lojash për fëmijët. Ne do të ndryshojmë Fushkrujen. Qyteti i lirë i Albanopolit do kthehet në një destinacion të qartë turistik. Ai do jetë pjesë e hartës së trashëgimisë historike të bashkisë. Bashkia jonë do të financojë të gjithë infrastrukturën e nevojshme për aksesimin e qytetit, si dhe të mjedisëve ndimse që ndimojnë vizitueshmërinë e kësaj pasurie kombëtare. Do bëjmë rikualifikimin e qendrës së qytetit me konsultimin dhe komunikimin e plot me qytetarët. Do të ndërtohet shëtitoria për gjatë bregut të lumit zezë në anën jugore të qytetit. Do bëhet sistemimi i vend parkimeve në Fushkruj që të lehtësoj qytetarët. Në infrastruktur, ndërtimi i segmentit të Onazës së Madhe, Aramerës, Kodrës, Delvinëve, në anën jugore të qytetit duke lehtësuar në këtë mënyrë trafiku në qendrën e qytetit. Bashkia do angazhohet maksimalisht në sigurimin e financimit të këtij projekti. Ndërtimi dhe restaurimi me kushte bashkohore i tregut industrial Fushkruj. Ne do të ndryshojmë Krujën. Partia Demokratike dhe unë si kandidati saj për kryetar bashkie